Mos haroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm. Një ilash që shëron të gjithasë mundit përveç vdekjes. Brenda kulturës arabo-islame, fara e zezë është përcaktuar për problemet të ndryshme për fëshirë ethe, azëm, dhimbje koke kronike, diabet, dhimbje shpine, infekcione dhe reumatizma. Në fakt që nga rritja e saj në popularitet në shekullin e 7, fara e zezë kanë betur një element kryesor i mjeksis familjare brenda botës muslimane. Fara e zezë besohet të ketë një qind përbërës dhe është një burim i rëndësishëm i acideve i ndyrore, proteinave, karboidrateve, vitaminave dhe mineraleve. Studimet kanë konfirmuar përfitimet të shumëta farmakologike. Fara e kuqe e qimnonit quët edhe fara një gjela sativa. Këto fara kanë veti antidiabetike dhe kundër kancerit. Ato mund të përdoren për të rregulluar sistemin imunitar, për të zvogëluar dhimbjen, për të vrarë mikroorganizmat, për të zvogëluar inflamacionin, për të penguar aktivitetin spazmatik dhe për të hapur pikat e vogla të ajrit në mushkëri. Vaj i farës së zezë mbron mëlçin, veshkat dhe sistemin e tretjes. Është një antioksidant i fuqishëm. Farat e zeza janë të përdorshme si një trajtim antioksidant dhe antiinflamator vajrat kanë efekte të fuqishme antiinflamatore në disa modele eksperimentale të inflamacionit. Këto përfshijnë inflamacionin e trurit dhe palcës kurrizore pas infeksionit, inflamacionin e zorrës së trash, peritonit, inflamacionit dhe membranës që del në brëndësi të barkut dhe të të gjitha organeve të brendshme. Ëndjen e butë e indit si rezultat i akumulimit të tepër të lëngjeve dhe artritit. Vaj farës e zes ka përbërës antimikrobe dhe antitumoriale ndaj mikrobeve dhe disa lojët të kancerit të ndryshëm. Farat dhe vaj kanë shumë efekte farmakologjike duke përfshirë aktivitetin antibakterial, antifungal, antitumor, analgjezik dhe antipiretik. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm.